Po më dhime që ato dy lule që atje mbrapa teje. Pse? Po ja, pas ke marrë onën krejt, bre, Eli. Po për bes po shpejtim. Edhe unë ju thash Albanit, Alban largoj se mjaftu shumë jam unë, tha jo, lej. Lej të paktën të tregojmë që kemi lule në televizion. Më besoj që s'ke ekzagjeru me që kjo. Faleminderit Urime në shumë, studio, re? Jo, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për Unë fjalët sot e mira. për shoh, ndoshta e ke të premtën e ke pas, nuk e di, Jo, po. jo, të premtën nuk kemi qenë, Episodi, po, po. Nga sot e Ah, kemi okay. nisë kështu mbar javën. Arrita mi dëgju dy tre telefonus të fundit dhe përgjithësi po pajtona me ta, po kupton, po a din qysh, nëse e ke mbjell urrejtjen, që ato kime korr. Po? Nëse e ke mbjell me ja kap mikrofonin Jakup Krasniqit me s'melon me fol, po vallai kanë me ta kap mikrofonin edhe sot. Edhe ty. A jam i qartë? Po e kuptova shumë mirë. Kështu që do thot, boll mirë e tha që ai Vushtina apo ai plaku s'pedi kojt ke ai Po, nga Pestovës. Vushtre, po, edhe nga Pestova, nga Vushtre ishte, po. Po. Do thot e tha i Pestovës, do thot me dhun kanë hi në qeveri, ndoshta me dhun edhe duhet me dalë. Mirë po, a jemi në stad, në nivel.